Po të nesë policia! Në harkun kohor të 12 orëve, policia Elbasanit goditi dy tentativa për të trafikuar lënë narkotike dhe armëzjarri nga Shqipëria drejt Maqedonisë së Veriut. Në kuadër të dy operacioneve të koduara Bags dhe Entrance, u vendosën në pranga tre persona. Konkretisht, u arrestua 28 vjeçar pasi u kap në flagrant duke transportuar dy çese me kanabis, me peshë totale 27.3 kg. Ky shtetas u ndalua nga shërbimet policore në fshatin e Rajc të Prenjasit, ku gjet kontrollet ushtruar në automjetin e tij tip Toyota, u gjet lënda narkotike lloj hashash. Ndërsa operacioni Entrance shoi në pranga dy të rinj të moshave 21 dhe 22 vjeç, u dy banues në Divjak. Në automjetin e tyre u gjet një armëzjarri Kalashnikov dhe 114 fishek luftarak që dyshohet se do trafikoheshin drejt Maqedonisë së Veriut. Në përfundim të dy operacioneve, policia arrestoi tre persona dhe sekuestresin e drogës, armën e zjarrit, si dhe 114 fishekët. Operacionet Tempulli 2 dhe sundimi i ligjit do vijojnë me qëllim kapjen e personave të implikuar në vepra të ndryshme penale dhe arrestimin e tyre.